lojtarët. Se do duhet ta bëjmë gjithkund meqense Edi Rama keq përdor gardën e Republikës. Edi Rama i nxjerr deputetëve të opozitës gardën e Republikës përpara. Edi Rama e trajton kuvendin e Shqipërisë si zyrë private apo Lidhia Nikolla si vila e saj private. Jo më zonë, ajo është zyrë e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Dhe siç ka kryetaria e kuvendit zyrën e saj në kryesinë e kuvendit që është zyrë e shtetit, kemi edhe ne si deputet opozitës zyrat tona në kryesinë e kuvendit. Nëse kryetaria e kuvendit e trajton kuvendin civil private, urdhron me forcë punonjës të gardës të shkelin ligjin. Për një orë nuk kishin përgjigje kush e kishte dhënë urdhrin. Pastaj nxorën të shkresën që ishte datës 2. Ndërkohë që un kam qenë kuvend në datë 2, në datën 3, në datën 4, nuk më ka penguar njëri. Okej, okay, e fundit edhe pastaj do ju alo koleg me fjalën. Tani çështja është një tjetër. Cili është produkti në fund të ditës? Dhe a mendonin që duke u radikalizuar kaq shumë, më tepër po prishnin punë sesa po rregulloni, po dilni juve si deputetë që prishin seanca, gjuajnë me grush, thyen karrike, hyn nga dritarja. Para një herë, e para një herë kur ty çfarë sjell kjo po? Kur ty një regjim të mohon çdo të drejtë që ti ke si deputet i opozitës, kjo që keni parë deri tani nuk është asgjë. Do të shikoni ditën e vjetër që ne do ta përshkallëzojmë aksionin ton opozitar. Sepse ne nuk jemi rrogtareni në kuvendin e Shqipërisë. Jemi përfaqësues të qytetarëve. Na kanë votuar 730.000 qytetarë shqiptar, ato deputet që thua ti, pse nuk lejohen në ty nga dera dhe detyrohen të hyjnë nga dritarja për të marrë pjesë në mbledhjen e tyre të grupit dhe askush nuk mund ta trajtojë ne sikur na ka dhuruar mandatet. Kam pas bandën më të rrezikshme kriminale në Elbasanun përballë. Ma ka vënë Edi Rama dhe Taulan Balla. Dhe e kanë fituar mandati me sakrificën dhe mundit e mira demokratëve dhe qytetarëve ndershëm që nuk ju nështruan presionit bandës, por votuan në vitin 2021 për Partinë Demokratike dhe për deputetet e saj. Çfarë do të bëni tani? Do duhet mos i hapim këto muhabete. Vrasës quajti Berisha në atë kohë. Mos i hapim fare mua vrasës. Mos i hapim ato muhabete. Nuk ka quajtur fare vrasës mua Berisha. Unë jam as vrasës, as kriminel. Kam patur përballë, i kam thënë edhe me foto, vrasës me pagesë që më shoqëroni në çdo takim elektoral, dhe unë nuk jam i gatshëm asun, as kolegët e mi, t'i dhuroj mandatet tona Edi Ramës. Ne të vetmi pushtet që kemi, pas Edi Rama të dhuron pushtetin lokal, pushtetin qendror, pushtetin qendror, po ku po na çon strategjia e të qenurit opozitar që shkon atë dhe me këtë flasësh? Por çdo bëni me këtë flasësh, me regjimin e Edi Ramës. Ke gjuar ti një herë që kur ju thoni Edi Rama, Edi Rama të marr, po themi, mesazhe nga opozita që janë mesazhe interes qytetarëve dhe ke të reflektuar. Ne kemi 5 vite që i thonim incineratorët janë afer korruptive, ai merrte grupin e vet të deputetëve si bakti dhe i çonte tek incineratori Elbasanit bënte takim elektoral. E ke gjuar ti të reflektojnë për një gjaj kur ti i flet në normalitet me argumenta, me ide, po, zero, sepse parlamenti, parlamenti e diti qa budgeti ka si edhe Edi Rama, ka zero, po themi, përfitime për shtetar, ka rritur fondet vetëm për 10 kontratat koncesionare dhe po. Kjo tregon që edhe që për aksionin tuaj politik nuk po pyet pra. Ndërkohë që 6 prej tyre jeni sot që flasim, janë nën hetim nga SPAK-u si afera korruptive. Dhe tani e diskutuam ti heqësh të drejtën opozitës, ti heqësh drejtën opozitës që të hetojnë parlament edhe korrupsionin e Edi Ramës, por për çfarë shkojnë parlament ne? Por çana ka mandatuar ne qytetarë që të jemi opozitë. Okej, okay, fillon debati, raketlari. Kush ka drejt? Atyre. Unë besoj që ajo që po ndodh në parlament